Ikët. Nëse do Ik se ke pi shumë. Leje më se ka pi shumë, do të shkojë atje. Sot ky Kuvend mblidhet për të ratifikuar një akt të vullnetit të mirë, të cilin Shqipërisë, në radhë të parë kësaj shumice qeverisëse në emër të këtij vendi dhe sigurisht krejt Kuvendit, kur dhe nëse është e mundur, i takon ta bëjë sa herë vjen në tryezë tema e paqes, çdo mundësi për të kontribuar për paqen. Ne, shumica kuvendore e Shqipërisë, për 3 mandate të plota me radhë, e kemi bërë zëdhënësin dhe punëtorin e paqes në këtë rajon të trazuar, edhe kur kjo është dukur, e madje edhe është komentuar, deri edhe si tradhti. Një etiketë që në fakt është një provë vendimtare e paqedashjes për shumëkënd që ka punuar për paqen në historinë e kësaj bote. Ne e kemi çuar Shqipërinë e përkushtuar për paqen deri dhe në krye të OSBE-së, apo në tryezën e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ku kemi nderuar flamurin dhe kombin shqiptar. Një dekadë më parë ky vend ishte një ishull që dilte në radarin e botës vetëm për lajme të këqija dhe shqiptarët në botë shiheshin si përfaqësuesit e atij ishulli, të mveshur me tërë të zezat nga mediat e botës, një pjesë të vërteta dhe një pjesë gënjeshtra me bisht. Sot ai ishull ku numëroheshin si turistë edhe deputetët e Kuvendit, edhe vetë kryeministri sa herë kthehej nga jashtë shtetit, është një Shqipëri tjetër, destinacioni i 12 milionë turistëve, me aeroportin me rritjen më të lartë të numrit të pasagjerëve në Europë dhe për të disatin vit i pari në rajon, duke lënë në vend të dytë Beogradin, kryeaeroportin historik të Ballkanit Perëndimor. Kjo Shqipëri tjetër u ka hequr shqiptarëve sëkëlldinë e emrit, që pas shumë vitesh nëpërkëmbjeje nëpër rrugët e Europës e shqiptojnë sot me kokën lart në çdo gjuhë të Europës. Dhe pikërisht sot, kur bota është trazuar keq dhe paqja është vënë në një presion të paparë nga të katër anët, Shqipëria e çmuar ndërkombëtarisht prej disa vitesh ftohet nga personalisht presidenti i Shteteve të Bashkuara për t'u bërë anëtar themelues i një organizmi të ri ndërkombëtar të krijuar prej tij me emrin kuptimplotë Bordi i Paqes. Ky është një nder i veçantë dhe kjo është një tjetër mundësi për të dhënë kontribut për paqen. Jo se ne jemi të mëdhenj apo se pa ne nuk zgjidhen dot konfliktet në zona të tjera të botës, po sepse na jepet mundësia të vazhdojmë të rritemi si shtet, duke zgjeruar dijen dhe forcuar vetëdijen tonë si zëdhënës dhe si punëtorë të paqes, si edhe të njihemi botërisht si vend dhe si popull për atë që duam të jemi në këtë botë, ku kur nuk je në tryezë, je në menu. Tani, më e mira do të kishte qenë që këtu sot për një herë të vetme të pushonte avazi i të gjitha herëve, edhe pse kjo e sotmja është një herë e ndryshme nga shumë herë për këtë vend dhe për këtë Kuvend. Po si duket, humbësit kronikë nuk duan ta humbasin as këtë rast, për të bërë të vetmen gjë që dinë të bëjnë më mirë se kushdo tjetër në botë, të humbin, të humbin përsëri rastin, duke vazhduar t'i bindin shqiptarët se nuk vlejnë për asgjë tjetër përveçse për të përfaqësuar dhe mishëruar humbjen në të gjitha format dhe në të gjitha dimensionet e saj. Dhe është e vërtetë për të ardhur keq, po të mendosh se sot në fakt ju kishit mundësinë të deklaronit fitoren. Fitoren tuaj më domethënëse, sepse, në fakt, si gjithmonë, ju prapë fituat. Ju fituat, sepse për muaj me radhë thatë që Amerika do të më bënte mua gjyqin e ëndërruar prej jush, për t'ju kthyer ju në ato karrige ku nuk do ktheheni kurrë po s'dolët nga poshtë karriges ku qëndrojnë hijerënda të ndënjurat e stërgjyshit tuaj. Ju fituat sepse e paralajmëruat popullin që mua do më thërrisnin në Amerikë në datën 20 janar, po ky ishte lapsus, për t'u paraqitur në Prokurorinë Federale. Madje ju e vulosët fitoren kur festuat kërrimin me forcë të Maduros nga shtëpia e tij në Karakas dhe u thatë shqiptarëve se ajo ishte vetëm një provë gjenerale e ushtrisë amerikane për rrëmbimin e Maduros nga ajo zyra në Kryeministri që e keni fiksim 12 vjet dhe mblidheni si qindra Romeo të dëshpëruar për një Xhulietë të vetme. Tani, ju mund të mendoni se unë po tallem. Mund të tallen këta me ju. Unë me ju nuk tallem. Unë s'tallem kurrë me fitoret tuaja. Dhe sot, ju do votoni të vërtetën e madhe që unë nuk do ta detyroj ushtrinë amerikane t'i bashkohet protestës suaj nga tarraca e Kryeministrisë, se do dorëzohem vetë, paqësisht, në duart e autoriteteve ligjzbatuese amerikane që do vinë në aeroport në Washington, do më marrin me eskort, do më çojnë në Shtëpinë e Bardhë për t'u ulur si anëtar i Bordit të Paqes. Pra, ka vetëm një nuancë në dështimin tuaj. Ju prisni të fitonit me helikopterët e ushtrisë amerikane dhe nuk e prisni që unë do dorëzohesha vetë. Vetëm kaq, po kjo është fitoja juaj. Ju arritët këtë, fituat dhe këtë herë, dhe falë jush që mbushët dynjanë, duke thënë se unë nuk isha, në fillim thatë nuk ka ftesë, se unë jam mësuar me ju, ja ju jap pak nga pak. Edhe se pastaj mbyteni dhe larg qoftë, larg qoftë të mbyteni ju. Nuk ka ftesë. Doli ftesa, jo, po këtë ftesën e ka gjithë bota. Tani më thoni nuk je te bordi. Okej. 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 Po ngatërruat pak se nuk e keni idenë se si strukturohen grupet ndërkombëtare. Grupet e strukturuara ndërkombëtare kanë një organigram që ju nuk e kuptoni. Po s'ka problem, rëndësi ka që do ngrini kartonin me votën tuaj, do miratoni bordin e paqes dhe mua si përfaqësues i bordit të paqes në Shtëpinë e Bardhë. Sot do ngrini kartonin. Do fitojmë apo jo? Po, po, po. E fituat për Zotin, bravo. Ah. Po ju fituat edhe për një arsye tjetër. Ju denoncuat aferën 1 miliard dollar, që unë, në fakt, ja premtova sekserëve të bordit, po denoncimi juaj më detyroi të tërhiqem nga ajo pagesë dhe detyruat presidentin Trump të më pranojë pa pagesë. Dhe gjithë mos e ulni vigilencën, që t'jeni brenda çojeni në SPAK bordin e paqes për pranimin tim aty. Se SPAK-u tani është bërë si një sportel, ka qenë një sportel mbrapa kryeministrisë, kur ne bënim stërvitje basketboll te fusha e zezë, ishte një sportel ku shkruhej letra nga populli. Kështu është bërë SPAK-u. Çoheni edhe këtë letër dhe me që e çuat një herë, se këta e dini kanë çuar Tony Blair në SPAK. Dhe nuk doli gjë. Tani çoheni prapë Tony Blairin, se kush e di del në një provë si ato që mbajnë në gjyq, në burg pa gjyq Larierin, për cilin deri tani janë shkruar 3 volume të një romani policor, po provë për korrupsion për kryebashkiakun e Tiranës, s'nuk, s'nuk, s'nuk. Prandaj, Prandaj, juve as mos e vrisni mendjen fare. Punë e madhe shumë se Tony Blair-i s'ka marrë kurrë një qindarkë nga shteti shqiptar. Punë e madhe shumë se pa Tony Blair-in nuk do kishte ndodhur bombardimi i Beogradit dhe futja e NATO-s në Kosovë, që ju e doni aq shumë atë Kosovë dhe prandaj nuk ndaluat së çuari naftë te Slobodani dhe nuk latë gur pa luajtur të sabotonit Rrëmujën dhe nuk latë fjalë të poshtër pa thënë për UÇK-në. Nga dashuria për Kosovën e kishit. Çojeni në SPAK, se tani që ushtria amerikane e anulloi hyrjen me helikopter në Kryeministri, SPAK-u është stacioni i fundit i rrugës së shpresës suaj për pushtet. Ju fituat. Unë nervoz? Unë kam pasionin e atij që shef se si të gjitha kurthet në pyll janë plot, janë plot. Hap, hap. Po, për ato kurthe duhet durim. Prandaj, mos sa më shumë më thoni Rama duro, aq më shumë unë e dëgjoj Rama duro, se këtë punë kemi këta. Kështu që hiqeni Rama duron se më shtoni durimin. Më shtoni durimin. Mua më ka ardhur radha kaq herë, kaq herë më ka ardhur radha, sa dhe ata 5000 veta që ju vinin janë bërë tani si lekët e vjetra. Por ju fituat për një arsye tjetër. Ndalët pushtimin e Shqipërisë nga palestinezët. Se denoncuat një komplot në kurriz të popullit shqiptar, që bashkë me 1 miliard që do merrja unë nga taksat për të shkuar atje, se ju kujtoni se Amerika blihet, si që doni ta bleni ju me ato miliona tuaja që ja u japin patriotët. Janë ca patriot atje që shesin hamburger dhe paguajnë që juve të shplani atë që nuk shplahet dot. Falë jush, palestinezët nuk do vinë. Nuk do vinë nga Gaza në Shqipëri, po ju duhet ta çoni në SPAK projektin e kampusit të Universitetit Durrësit, se e di si thanë apo jo? Po bëhet kampusi i Universitetit Durrësit për të sjellë palestinezët. Një kokë e madhe nga radhët tuaja tha: "2 milion palestinez do vendoseshin te kampusi i Universitetit Aleksandër Moisiu." Se Luli iku, po 77-a mbeti. Aritmetika, edhe kur bëni llogaritë e eksporteve, ajo është. Tani, çojeni SPAK-ut dhe kërkojini me një urgjent atyre që paguajnë në Amerikë. Ore, i Latifi, si është Latifi, më? Latif Magjistarin, ku e keni, aman? Mos e lëshoni atë se ai ja u merr humbjen fitimtare dhe në magji ja u bën më të thellë. Dhe thuajini Latifit direkt gjithë të denoncimet t'ja çojë atij kongresmenit, se e kanë në xhep atë kongresmenin që i merr nga ju dhe del i lexon atje që Kongresi Amerikan do merri me AKSHI-n. Çojeni Latifit tashti edhe thuajini të dali ta këndojë ai kongresmeni dhe pastaj ta merrni ju këtu dhe thoni Kongresi Amerikan. Ai kongresmeni dhe Kongresi Amerikan kanë po aq lidhje sa që kishin amendamentet e Nard Nokës me projektligjet e Partisë Socialiste. E kuptoni ju? Tani, ka dhe gjë tjetër. Mos e lini pas dore atë punën e non gratës për mua. Në asnjë mënyrë se si që ju kanë dalë të tëra fjalët, do ju dali dhe fjala për non gratën. Por, e tha sot dikush, Edi Rama po mbledh parlamentin se ka një ngërç. Ngërçi në fakt është se për parlamentin e Shqipërisë ka vetëm një kuotë për non gratë. Dhe ajo është e zënë. Dhe është e zënë me merit. Ai që e ka marrë non gratën e ka merituar në mënyrën më bindëse. Dhe kishte drejt Sara ku tha: "Kur të vjen zor ty", tha, "që të më vi zor mu." Po, Juve do t'ju dalë fjala që non grata do hiqet në mars të 2025-ës. Dhe pavarësisht se është 2026-a, juve vazhdoni fort se në mars 2025 do ta hiqni. Puna është që dy fjalët janë mbivendosur. Keni mbivendosur fjalët, keni thënë do hiqet dhe do vihet. Ajo po s'u hoq nuk vihet, se është një kuotë. Dhe vallai, ai që e ka marrë atë kuotë, ai është i paarritshëm në të gjitha poshtërsitë, ligësitë, pabesitë që i ka bërë popullit shqiptar dhe thikat mbas shpine që i ka ngulur të gjitha aleancave strategjike të Shqipërisë, kështu që zor shumë se lëviz ajo kuotë. Tani, në mbyllje, dua t'ju informoj se të hënën e ardhshme do të kemi një tjetër nder të jashtëzakonshëm, do i drejtohem Knesetit, Parlamentit të Izraelit, si Kryeministër i Shqipërisë, po pa lejen e këtyre, kuptohet, në të njëjtin format që iu rezervua para disa kohësh Presidentit të Shteteve të Bashkuara, si dhe një numri tejet të kufizuar udhëheqësish të huaj në historinë e atij parlamenti, emrat e të cilëve mund të gjenden lehtësisht, por i jap një përmasë krejt të posaçme privilegjit që më është bërë mua dhe kësaj shumice qeverisëse, që mbështetet nga shumica dërrmuese e shqiptarëve, por edhe vetë Shqipërisë, për të folur në atë kuvend. Por, duke qenë se në këtë rast lista është vërtet e shkurtër dhe kundërshtarët e bordit sapo e përfunduan numërimin me shumë pasion të të ftuarve në bord, jo janë gjithë vendet, jo s'është ky, është ai, a thua se numrat flasin ndonjë gjë të madhe për një vend si yni, duke u përpjekur t'u them shqiptarëve se prania në Bordin e Paqes ishte diçka mekanike, automatike, pa asnjë lidhje me vlerat, me rolin, me reputacionin ndërkombëtar të Shqipërisë, se me mua s'bëhet fjalë, dua të nënvizoj se për Shqipërinë, për mua dhe për ne, konsiderohet nder çdo ftesë që nuk u bëhet të gjitha shteteve të botës, sepse ne nuk jemi as kërthiza e botës, as ndonjë vend me një fuqi të spikatur ekonomike ose ushtarake, po jemi një vend tejet i vogël, që u vetëzhduk nga harta e Europës për 50 vjet, duke mbyllur derën me çelës nga brenda, pastaj kur hapi derën e lidhjes me botën, u keqtrajtua nga brenda dhe nga jashtë për vite të tëra, duke tërhequr zvarrë sa nën rrënoja piramidash e sa nëpër gropa borxhesh, sa nëpër duart e atyre që e keqqeverisën e sa nëpër pasqyrat ndërkombëtare të atyre që u hidhnin në kurriz Shqipërisë dhe shqiptarëve plot gurë të pamerituar, një vend që askush, përveç meje dhe një grushti njerëzish, që besuan kur i gjithë Partia Socialiste thoshte ky është një i çmendur, mos i shkoni nga mbrapa, as nuk e ka imagjinuar dot se do të ngjitej këtu ku është ngjitur sot, me punën, vendosmërinë dhe përkushtimin e jashtëzakonshëm të një dekade që ka përmbysur historinë e mbrapshtë të Shqipërisë. Doni ju apo s'doni ju? Dhe ju na duheni këtu, sepse ju jeni këtu për t'u kujtuar shqiptarëve atë ishullin e turpit, ndërsa ne jemi këtu për t'i ngjitur shqiptarët në atë majën e shumëndërruar të Shqipërisë 2030. Dhe atyre që na besojnë, po dhe atyre që hezitojnë na besojnë, unë i them vetëm kaq: kini besim dhe jini të bindur se ne do të ngjitemi për aty ku jemi nisur, duke u rritur ekonomikisht, duke u forcuar shtetërisht dhe duke u vlerësuar ende më shumë akoma ndërkombëtarisht. Dhe mos e harroni kurrë, sa më shumë lehin qentë, aq më përpara ka shkuar karvani dhe aq më e madhe është bërë distanca mes karvanit dhe qenve. Faleminderit, zoti Rama!